Gratë në kultur ishte manifestimi që u mbajt më 8 mars, ky manifestim që bashkoi gratë e fuqishme të artit dhe kulturës nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Ideatore dhe realizatore e këtij evenimenti është profesoresha apo artistja e Maqedonisë së Veriut, Besiana Mehmeti. Gratë në kulturë është motoja e cila bëri bashkë gjithë gratë dhe artistet, jo vetëm nga Maqedonia e Veriut, por nga Shqipëria dhe Kosova, emra eminente në fushën e kulturës. Ideatore dhe realizatore e gjithë këti eventi dhe kësaj mbrëmje që bëri bashkë këto gra, ishte artistja jon Besiana Mehmeti. Mirë po, për të diskutuar pak më shumë rreth këti eventi për të tretën herë me radhë, do na i zbuloj detajet vetë ajo. Besiana, të përgëzoj shumë për eventin dhe të falenderoj që ndave kohë për ne. Sara, ju falenderoj jashtë zakonisht shumë që ishit prezent, që na nderuat dhe që ndoqët këtë aktivitet. Dihet që aktivitetet e tilla me emra të shuar të muzikës, po themi serioze, po dhe të fushës së kulturës të piedestalit që ne kemi, si që ishin Edith Mihali, Suzana Turku, Zana Shuterici, Flora Brovina, humanistja, Adelina Paloja nga Kosova, Rudina Ciko, janë të ralla dhe pjesëmarrja e publikut që ishte e shumët, interesimi tyre, mikpritja që i bën zonjave, fletë që ne kemi arritur një nivel dhe një elit kulturore, më gëzoj pa mas fakti që kishte të rinë, të reja, dhe evenimentet të tila të bashkimit të forcave të grave janë të ralla, sepse unë shpeshere kam potencuar dhe potencoj se gratë kanë nevojë të mbështesin më tepër njëra tjetrën, sepse problemi nuk është me gjininë e kundërt, por më tepër është njëra me tjetrën shpesh herë dhe sidomos në fushën e artit. Por fakti që gjithë këto emra u bën bashkë tregon një respekt ndaj shkupit, një respekt ndaj meje personalisht. Shumica e tyre kanë qenë pedagoge të mia, do kanë pas fat që të kem emra të tillë në ngritjen time. Prandaj më gëzon pamas që ky aktivitet tradicionalisht po mbahet për herë të tretë, ka krijuar jehon, ka krijuar nivelin e vet dhe po vazhdon rrugtimin. Uroj që zëri i grave bashkërisht të jetë gjithmonë më i fuqishëm për kauza të rëndësishme dhe për të promovuar sidomos vlera të mirëfillta të arsimit edhe të kulturës. Dua të di pak të rikthehemi prapa për edicionin e parë, si lindi ideja, meqense të bësh bashkë gjithë këta emra eminent, ndoshta nuk është edhe shumë e lehtë. Nuk është e lehtë, edicioni i parë është mbajtur në kuadër të organizimit me Universitetin e Tetovës. Edicioni i dytë në Tetovë dhe ja i treti këtu në Shkup, në këtë galeri, ku ideja fillestare ka qenë gjithmonë që gratë të mbështesin njëra tjetrën, të respektojnë vlerat e njëra tjetrës, dhe ju sonte ishit dëshmitar që ne nuk interpretuam Albana gjithashtu si Niko Qire, nuk ekzekutoi në flaut, por gjithmonë ishte fokusi në vlerat e zonjave të cilat i kemi ftuar për të na sjellur më të mirën nga Shqipëria, nga Kosova këtu në Shkup, sepse mendoj se duke nderuar njëra tjetrën kemi nderuar vetveten. Dhe gjithmonë prej idejës së babait tim i cili thoshte Çaniu, gazetari i njohur, që për të fituar lirin, apo për të patur lirin, nuk mund të të pretendosh të kesh të bashkëshorti, nëse nuk e ke në shtëpin e babajtën, nëse a i nuk të trajton të barabartë. Dhe të gjitha këto gra që kanë patur një tretman, të them, që vinë nga familje që i kanë trajtuar barabartësisht, sillin modele të duhura për gjeneratat e reja. Kjo ka qenë ideja dhe jam shumë e lumtur që kjo ide është jetësuar, është realizuar edhe po vazhdon rrugtimin e vet, natyrisht me mbështetje të parezerë të ish pedagogëve të mia, miqve, bashkëpunëtorëve, Ministrisë së Kulturës dhe pa diskutim juve medjave, sepse pa ju është gjithçka e pa vlefshme. Mediat janë ato që e përqojnë lajmin deri tek opinioni, një manifestim deri tek opinioni, kështu që unë ju falenderoj përzemërsisht. Cili do ishte mesazhi përmes ekranit nga këtu, nga zëri gjithë këtyre grave të forta, artiste dhe të arritura? Pa punë dhe sakrificë nuk arrihet asgjë. Gratë në jetën publike, po dhe gratë në përgjithësi, duhet të mësohen të pranojnë edhe sulme, kur ato janë të papritshme,
një lloj sikurse të marrin lule për një 8 mars, sepse kjo është kosto e jetës publike, nuk është e lehtë të jesh njëri publik. Dhe lum nëna të cilat mbështesin vajzat e tyre, po e potencoj edhe njëherë, përveç mbështetjes nga bashortin Shkodranit që është i të njëjtës fush, që nëna ime, për 3 vite me radhë, se në më të madhe të kohës, Suskana, vajza jonë, që tani ka 3 vjetë, e kalon me te, dhe po mos ishte nëna të krije se shumë të jem asë në këtë aktivitet, po në asë një aktivitet apo angazhim tjetër, sepse dihet që gruaja ka edhe obligime tjera shtes përveç obligimeve profesionale. Prandaj, të mbështesim një mbështesin nëna tona, të mbështesim ne vajza tona, por të mësohemi edhe në shoqërinë tonë, brenda për brenda femrave, të respektojmë, të mbështesim pafundësisht vlerat e njëra tjetrës, sepse vetëm do të arrim suksesin e madh. Individualizëm kemi shumë, kemi nevojë për më tepër bashkëpunim kolektiv. Shumë mesazh i bukur në fakt këtu. Unë të falenderoj edhe një herë që patëm mundësinë dhe ne nga afër të shohim një mbledhim të grave të cilët janë të arritura në fushën e vet dhe vetë prezenca e tyre jep një mesazh shumë fort patjetër. Falenderoj shumë. Unë ju falenderoj nga zemra dhe jam jashtëzakonisht e lumtur që ishit bashkë me ne për të përcjellur deri tek opinioni publik këtë manifestim që kishte sfidat dhe rrugtimin e grave, emrave të shuar, që folën për mbi eksperiencat personale dhe po dhe në përgjithësi. Personalisht u ndala tek gratë e fuqishme në Maqedoninë e Veriut dhe pikat artistike më erdhi shumë mirë që u mirëpritën jashtëzakonisht mirë. Ishte një kombinacion i panelit të diskutimit me një program artistik. Kështu që ky edicion i tretë uroj që të ketë atë fatin e mbarë që të vazhdojmë edhe në edicionet të tjera me po të njëjtin sukses dhe me këtë kualitet që ne vetëse e kemi ngritur. Në këtë manifestim veçantin bëri vetë prezenca e gjithë atyre artisteve dhe emrave eminent të shquar, të cilat ndan eksperiencat e veta dhe dhan këshilla se si gratë forta din t'ja dalin pa marrë parasysh sfidave të cilët ju përcillen në jetë. Mund gëzohesh se po mbraktis, se nga dhimbja e gjitha po mpihem. Ti mendon se po mshkel me këmbë, por si pluhur unë përsëri do të ngrihem. Atë shqetëson kryelartësia ime, çfarë shkaktoi i papritur mërzinë, se unë rri si kur kam puse me naftë që burojnë aty poshtë në kuzhinë. Njësoj si djeli, njësoj si hëna, baticat në harmoni, njësoj si shpresa që qohet lartë, unë do të ngrihem përsëri. Dëshiroj të mshihet të thyer me kokë tulur e sy me lot, me supe varur si lule thar, grua e mirë që një fjalë se thot. Mos lëndon krenaria ime, mos ndoshta kujton se po lajthis, se qesh si kur kam minjera ari, atje prapa në borin e shpis. Mund më qëllosh me fjalë të tua, mund t'i plagosësh sytë e mi, mund të mvrasësh me urejtjen tënde, po njësoj si era, unë do të ngrihem përsëri. Brengosesh se jam e bukur, josh se pse të kapi papritur habia, sepse unë eci si kur kam diamante aty ku takohen kofshet e mia, nga kasollet e turpit historis unë ngrihem, nga e kaluara hidhur mes bukuris unë ngrihem. Jam ujvar e lartë freskuse, fryem e derdhem po aqë të meruse. Duke lën pas frikën e natës së gjatë unë ngrihem, në një agim mrekullisht të qartë, unë ngrihem. Duke bartur dhuntit e të pararseve të mia, jam ëndra dhe shpresa e sklavës për liri. Unë ngrihem përsëri. Përsëri ngrihem. Ngrihem përsëri. Faleminderit. Kosovës gjithmonë kjo pjesë këtu i ka dhënë përparësi. E Moloset kënde janë shtrirë. Vajza ime për koincidencë e ka emrin Molosja, vajza fëmiu im i parë. Sot e kam nis ditën në fakt me një konferencë shkencore rajonale, Paqja dhe Gruaja, Gruaja dhe Paqja. Kundër të tjera, në Prishtinë po flas, qysh në orën 10 mëngjes, kundër të tjera u diskutua lidhur me këtë ecajakën jo të lehtë, shumë të rëndë, të mundimshme, me plot sakrifica, një rrugë
plot me katrahura të gruas shqiptare, ndër breza, ndër generata, ndër shekuj, madje, deri në ditën që jemi sot. A ka më bukur se sa thjesht këtu në Galerinë Kombëtare të Maqedonisë, në vendin e lindjes së Gonxhe Bojaxhiut, Anies Gonxhe Bojaxhiut, që ka qenë, vazhdon të jetë dhe do të mbetet përjetësisht simboli i paqes. Dhe gruaja në vetvete është paqja vetë. Prandaj e gjitha ka kuptimin sot. Të jesh një grua në karrierë, të jesh një grua e suksesshme, natyrisht ka leta themi kostot e veta, që edhe mua, sikurse të gjitha profesoreshave, zonjave të dashura i ka kushtuar gjithmonë. Edhe për mua nuk ka qenë një rrugë tim i lehtë, por fatbardhësisht jam fëmijë me fat në 98-99, sot grua me fat që kam arritur ta përjetoj, ta prek edhe lirinë e Kosovës. Pjese së cilës kanë qenë shqiptarët e Maqedonisë, kanë qenë shqiptarët e Shqipërisë në mënyrë të padiskutueshme. Faleminderit Kalketa, çdo herë veçantë. Një zonjë që ka ditur të qëndroj në krah një emri të madh, të skenës që shfrytëzoi rastin ta përshëndes edhe unë maestro Zhanin, por duke punuar shumë për të krijuar identitetin e saj me një karrierë të suksesshme si pianiste brenda vejash vendit, zonja Rudina Ciko, fituese shumë çmimeve në Shqipëri, e specializuar në Bukuresht, Milano e Paris, vazhdon të jetë një prej profesoreshave më të përkushtuara. Dhe fati është që ne në këtë panel kemi profesoresha nga të gjitha universitetet shqiptare, duke filluar nga Universiteti Jon i Tetovës, nga Universiteti Tiranës, nga Universiteti Agjizeka në Pej, Universiteti Europës Europian në Tiranë, Universiteti i Prishtinës gjithashtu, që nënkupton se sa është prezente gruaja në arsimin dhe në kulturën tonë. Profesoresh, tëftoj për një fjalë të shkurtër. Një pianiste, pra një performuese e atyre shkronjave që janë nota të muzikës, e ka më të vështirë për të shprehur me shkronjat e leximit, si thuash. Sigurisht, karriera është një gjë e vështirë që do kohë, do rrugë për ta ndërtuar, për ta krijuar atë, dhe pa tjetër nuk mund të bëhet pa mbështetjen e familjes, si që tha dhe Besianat, aty ku i e lindur dhe rritur, pra të prindërve që të kanë futur drejt një rrugë për ta krijuar atë karierën tënde në përmjet punës, pa tjetër shoqëria është e rëndësishme, edhe familja që krijohet në moshën kur bëhesh njëri adult dhe i rritur, dhe siç është në rastin tim, bashkëshorti im, i cili për fat qëlloi, si thuash, domethënë bashkëshorti që i profesionit të njëjtë, dhe ky është një gjë shumë e bukur sepse përballesh me shumë gjëra të cilat ke mundësi t'i ndërtosh nëpërmjet bashkëbisedimit edhe bashkëpunimit. Nuk dua ta zgjas shumë, siç e më prezantoi edhe Besiana bashkë me Laura Kushtën, e cila është bi edhe ajo e një kompozitori të mjaft të shquar të ambientit ton të artistik shqiptar Shpëtim Kushta, i cili për vite me radhë më ka përkushtuar krimtarinë e tij për të qenë unë ajo ekzekutusja, dhe sot do të performojmë variacione të nga Chopin me katër duar. Thank you.
Të ftuara në këtë panel diskutim ishin shumë gra si Dr. Esha Flora Brovina, Suzana Turku, Edith Mihali, Zana Shuteriqi, Rudina Ciko, Adelina Paloja, Alketa Gashi, Laura Kushta, Pranvera Hoxha, Alba Muçolli, Blerta Gupetini, Albana Mustafa, me në krye artisten apo ideatoren Besiana Mehmedi. Në mesin e zonjave shumë të shuara që janë në panel, të përmend një humaniste, aktiviste çështjes kombëtare, poete, e përkthyer në shumë gjuhë të botës, ish deputete, e burgosur politike, doktoresh, që ka marrë medalje të shumta nga shteti i Kosovës dhe Shqipërisë për kontributin e saj në shtetëformimin e Kosovës. Antare 10 qendrave në botë, e shpërblyer në Amerikë, e shpallur si një nga femrat më mendikim në Ballkan nga UNICEF. Është pikërisht zonja e hekurt, ajo që reflekton veç mirësi e dashuri, doktoresha e nderuar Flora Brovina. Unë kam pas edhe një fat tjetër, sikur që keni pas edhe ju. Është gjyshja ime e cila ngjante nënës Tereze dhe më mësoj të eci vertikalisht. Sepse, thoshte, rri vertikalisht për shkak të mikut dhe armikut. Unë nuk e kuptoja bashmir, çka do të thotë kjo. Si për mikun dhe armikun. Për mikun, sepse në qose s'ka mundësi të ofroj t'jesh vertikale, dhe më thonë të qëndrosh, a i gëzohet kur të sheh që je vertikalisht. Dërsa armiku, kër e she, që të ka luftuar dhe e she që të po ecë kër e lartë dhe me fuqin tënde, atër do të plasi. Kjo ishte motoja e gjyshes time. Ajo më mësoj shumë punë dhe unë e quaj nana Tereze, si kur që mund të quni se cila për jush, nana Tereze gjyshet nana të juja. Sepse kështu kanë qenë gjenerata që në mësun të jemi të qëndrushme, të qëndrushëm si kom dhe të qëndrushme si gra. Ne pa dyshim që kërkojmë shumë, jemi të etur, kërkojmë tije, kërkojmë avancim, kërkojmë emancipim. Por duhet jemi dhe realist, duhet këthejmë kokën pas. Më qëlloj pak ditë për para se dy një këtu, të ledzu një disesh kujtime të një mjeku arbëresh, që vinte nga Italia, kone mbas luftës së parë botërore, apo kishte mbetur me ushtrinë, dhe që ushtronte profesionin e vetë diku në përfshatrat e jugut të Shqipërisë. Pra 5 vite mbas pavarësisë kombëtare. Dhe paraqiste një realitet që ne nuk mund ta imagjinojmë sot. Domethënë, të një prapambetje sociale, ekonomike të tmerrshme, por dhe të një shoqërie krejtësisht pothuajse primitive. Deri aty që ishin letë, a ishin një korespondencë me familjen e cila ishte votuar, gratë të cilat mbanin gurat në shpinë për të kaluan rumin. Pra që ndodhte në fillimet e shekullit 20. Kur të shikojmë ku kemi mbritur, duhet pa dyshim të jemi optimist për tinë të ardhme tonën më të mirë. Nëse duhet kërkojmë më shumë. Në këtë program artistik, përveç panel diskutimit dhe këshillave dhe mesazheve që dhan gratë, pati edhe ca performanca nga disa artiste. Për sa i përket suksesit të gruas, sidomos të gruas
në art janë shumë gjërat që duhet që ta mbështesin për të bërë ajo që bëhet me emër dhe bëhet e njohur. Duhet të dini diçka që pas studim, pun, nuk arrijet absolutisht asnjë gjë. Dhe shumë e rëndësishme është mbështetja që marrim nga personat me të cilët ne punojmë. Sepse suksesi nuk arrijet asnjëherë vetëm. Sidomos suksesi i një dirigjenti është gjithmonë i lidhur me trupat të cilët ai i drejton. Dhe unë e kam thënë dhe e them gjithmonë që unë jam shumë mirënjohëse për të gjithë artistët, profesionistë, amatorë, fëmijë, studentë që kanë qenë bashkustarët e mi në rrugën time artistike. Sigurisht ne fillojmë jetën ose shkollën duke na drejtuar prindrit. Fati imi madh i parë ka qenë në njohja e nënës time me kompozitoren e parë shqiptare Dora Lekën, e cila e drejton dhe i thotë që këtë vajzë ti mund ta fusësh në liceun artistik. Nis liceun artistik për violin dhe mbas 11 vjetëve në matur, rastësia që unë i them, jo i them unë, është një shprehje shumë e fortë. Rastësia mbreti botës, rastësia më sjell që unë nën drejtor ose drejtor muzikor në liceun artistik kam kompozitorin dhe dirigjentin Simon Gjoni. Simon Gjoni unë do ta njihni të gjithë nëpërmjet këngës Lule Bor. A? Është hymn. Tu isha ti na malen kodër. Gjithë ta njihni. Iku. Mbas fati tjetër i imi duke më drejtuar Simon Gjoni, ky artist, që vërtetja dedikoj dhe jam mirënjohëse që më dha atë drejtimin e parë për të konkuruar për si soprano, rastësia tjetër, fatmirësia ime, ishte që unë studioj me Marie Krajo, emër i njohur për të gjithë, për të mëdhejët vegjër. Thank you.
Një hoqerja apo profesoresha Besiana Mehmedi u shpreh se gratë duhet të jenë gjithmonë pranë njëra tjetrës dhe të mbështesin njëra tjetrën për të arritur suksese më të mëdha. Kudo në botë, gjona zemra dashurin, mirë mëngjes jetës si thot, se në analin jerin, kjo borë që të ndi djepin, gjithë botën e gëzo. Falleri çom.